Mesme Suese, ambasador, konsult, kryetar, biznesmen, doktor, musafir, prindër dhe nxënës. Ju falenderojmë për prezencën tuaj në këtë manifestim madhështor të 2 vjetorit të shkollës Shqipe të Vettingenit. Në herët 28 nëntorit ditës së flamurit dhe të timni se komandatit legjendar Adem Jashari. Kemi suksese dhe pa një pasme gjatë kësaj periudhe dhe 2 vjeqare të shkollës Shqipe në Vettingen. Në mesin e shumë aktivitete vlem për të cekur edhe ekskursioni jon i paharuar e Breselinës në Kosovë. E falemderojmë ka zemra për punën e palodhër kryetarën e këshillit të shkollës Shqipe, zotrin Fatmir Musliu. Që me angazhimin e cilë në realizonë e ndrën tonë, të takomi bashkë me moshatarë tonë në Kosovë. Rukëtimi tonë në të vazhdojmë edhe në Shqipëri, Macedoni e në Malë të Zinë. Melodit të zemrës kam gjuën Shqipe, me ples të bardh jam Shqiptar, me me dhe kam Shqipërin, sot dita e madhe për Shqiptarin, gëzuar dita flamurit, sot e përmër. Eshtë knatësi për të gjithë të aftojmë era kasnici me poezin, qesh i vogële e urrita. Nishëm fëtoj një skrinë të marrë fjallin për ështërshesh atan të ndërruar Sadete Boja e Musliu. Mjë dita të pranishëm ambasador, ndërruar ambasadore, doktoresha në zonë Breca. Ndihem shumë të privilegjuar që ju ki përgjigj këtej sëson. Ndërruar i ambasadori Republikës Kosovës, Ilir Gjoni. Ju kisha ljutë gjithë një duar të rëkitje. A, faj, e të cionë në qëtëtari. Se është edhe parë për evoni e se misioni dhe gjithëm si në vëndë skapë emocionet e veta. Njësoj jemi. E, pra ndaj e përshëndes edhe konsulin e ambasadës Republikës Kosovës dr. Sali Sefa, që vdi një duar të rëkitje për të ndërruaj. Të gjithë pranishmin, një ikon, një yll të Kosovës, 32 vite karjerë, Lule Bajran, që dhe kjo e ndërruar në ka arë pa rezikim gratis, o shtërdu solidare, e mëriton i duaj të rëkidje. Në është bërë për dishmëri që gjdo ratë të falje ndërru mi, po duhet mu falje ndërru pa tjetër. Pronarin e lokalit Zotri Hanzen, që në ka ndërru me kësë solidaritet, dhe gjithë pranishme ju ka ofru duar special për t'i përshëndetur, janë edhe kolekte mi që i përshëndes shumë, më ka ndërru me prezencën e tyre. Vlenë fetësot edhe kolegja ime në Prishtin, profesoresha Afrodita Tahiri, kolege që më ka ndërru me personare dhe tani punon e darë, dhe një familjar që duar të përshëndes është ekstra vajza të jesësime, faleminderit shumë, vetëm këtë kam ka familja. Do shtë arë të prova, gjithë, ju përshëndas, ju dëshiroj të argëtoni me këto aktivitetet dzonësave, sinqeresht ndihem shumë e privilegjuar. Kuptoni, kam emocione, shumë falim dire. Drejtar, indenuar, më falë, se ke ardhë dhe me mënë e saroa me të përshëndet. Shumë falim dire, një bashkëpuntori mirë, falim dire për krajë,
edhe je një, me të vërtet një njeri human, modest, që çdo herë më thon kur keni nevojë për mbështetje me keni mundësues. A është ashtu apo jo? Faleminderit. Shumë faleminderit. Ju përshëndes fjalën dhe jam të mbrëmshëm. Faleminderit. Tani me radhë vjen nxënësa jonë e dalluar Hana Xhemali me një poezi të bukur të shkrimtarit të njohur Naim Frashërin. Të gjithë jemi shqipetarë, jemi një fis e një farë, i kemi të tëre, një shpres, një gjak, një gju, një bes. Dojnë në zënën brecat të mërë fjallin. Zonja dhe zotërin, të nderuar bashkëndetar, të nderuar shumë mësuesja Sadete dhe zotë Musio, ju falenderoj shumë për ftesën, jo me ljumë për shumë sot që jam këtu në mesin e juaj, që së bashku të festojmë një fest që për ju i vjen 4 fesh, përsa se e keni livjetorin e themelimit shkollës, është festa e pranurit, është festa e legjendarit ton, Adem Jashari, dhe ta Gjilëci. Si dhe është dita e parë kër është lajmëru në skenë ushtria qëllimtare e Kosovës. Ne, si popull, kemi kalu në për sfidat të ndryshme, në për luftrat të ndryshme, por është përansi që asniherë nuk kemi qenë në rodin e pushtusit, asniherë nuk kemi qenë në rodin agresorit, po gjithmonë kemi qenë në rodin e mbrojtjes, e kemi mbrojt tokën tonë, me gjakën tonë, kemi mbrojt tradita tona, kulturën tonë dhe një shenjen tonë. Nuk luat e zgjas ma tjepër, unë ju uroj të gjithve që të kaleni një ditë të mirë dhe ju uroj këtë fest të gjithve. Kemi ndenjën të fëtërë në skenë ambasadorin e Republikës e Shqipëtërisë, zotëri Ilir Zonin. Falënderit, përshëndetit gjithve, ju falënderoj për ftesën, një falënderim në veçantë për Qiftin Musliu, për gjithë aktivitetin e tyre dhe për këtë aktivitet kaq të bukur, po më e rëndësishme për shkollën, dyvjetorin e shkollës, dhe kuptohet për festën e flamurit. Ne jo kote thresim festa e flamurit, sepse a i në mbledh bashkë të gjithve, shqiptarët, kudo që janë Shqipërinë, Kosovë, Malëzi, Maqedoninë, dhe jo në kote rilinda si tanë kanë thënë një feje shqiptarit në Shqiptarie. Por sot ne kujtojmë gjithë ata që kanë dhënë jetën dhe kanë luftuar për të flamur, njëkosisht kujtojmë edhe 72 vjetorin e çlirimit të Shqipërisë dhe bashkë me të gjithë ata heronjë cilët kanë luftuar për çështjet shqiptare, përfshirë edhe figurën e njohur Adem Demaçin. Unë ju jam shumë mirënjohës ju për punën që bëni, sidomos për ruajtjen e gjuhës, kulturës dhe traditave këtu ku jeni, dhe si ju në mbar Zvicrën të gjithë shqiptarët janë të organizuar, jemi dëshmitarë bashkë me kolegen time, zonjën Breca, jemi në aktivitet për ditëshëm, duke ndjekur të gjithë aktivitetet që bëhen në mbarë Zvicrën. Dhe kjo në ngrohë shumë, sepse komuniteti shqiptarë në Zvicrë është kompakt, është i bashkuar dhe punon çdo ditë për të ruajtur gjuhën, traditën dhe kulturën. Unë edhe njerë ju falenderoj, ju uroj një fest të këndshme, dhe shpresoj që ju të vazhdoni përsëri me këtë punë që bëni. Gëzuar festën e flamurit. Po shqip, he buri o dhejët, mëse këtë shpinë e shqipënisë nuk të thot të arrosh gjonë me se shëtit e Europën me pëllit. Mos ngëra e fol shqip, mos ngëra e fol, se të tjetë e vinë pas, të përhapin në përbot, gjuhën tonë ma e ambël në këtuk. Fol shqip, se së qënë gja, se ajo është qua e nëndës, falë se së të të kushë gja, dhe kënohë për gjakën shqiptarë.
Fol e mos u lo, derisa zemrat e pëqoj, krenohu ku të qofsh dhe shqipën kur më së haro. I nderuari konsul doktor Sali Sepa, shumë faleminderit që çdo herë i pranish. Në çdo manifestim të jemi shumë mirënjohës. Ju ftojmë të merrni fjalën. Ju përshëndes të gjithëve dhe ju uroj festën e Klamurit dhe të gjitha festat e nëntorit. Kur shkëlqësia saj në zonën Breca, ambasadorja jone e Kosovës dhe shkëlqësia Ilir Gjoni, ambasada e Shqipërisë, mendoj se mjafton që urimet e tyre t'i kemi të gjithë në zemër dhe të urojmë të gjithë së bashku. Andaj ju falenderoj për fjalën, por fjalën kryesore e dhan ata që e meriton. Falenderoj shumë. Nesrin Jashari në shasuran dhe vacët të bukra të poezis Shqiptarizm. Jemi në komp, kemi një gjak, kemi një gju, kemi një flamur, nëse bomi bashk, ne nuk shuhemi kur. Eftojmë në skenë kryetarën e Lapçut për kantonin Argau, zotëri Eliza Demaj, i cili me punën e tij të falëshme dhe bashkëpunim me mësuesit tan, mundohet të bëjë të pamundurën për nxënësit shqiptarë në Zvicër. Vetëm e vetëm që të ruajmë ato që na jep identitet. Quhen tonë Shqipe, fjole për zotëri Demaj. Të dashur, të pranishëm, i nderuari ambasador i Republikës së Shqipërisë, Ilir Gjoni, e nderuara ambasadore e Republikës së Kosovës, doktoresha Nazane Ndreca, shumë i nderuari konsul i Republikës së Kosovës dhe mik i im i ditëve të hershme dhe i përgjithmonë Sali Sefa, shumë i nderuara time Avdije, Kadrije, që në keni nderuar sot me pjesëmarrjen tuaj si deputete e Kuvendit të Republikës së Kosovës, shumë nderuar dhe gjithmonë e falenderuar për punën që keni bërë, gjithmonë si doktoresh në shërbimin e luftës së ushtrisë qytetare të Kosovës, pa ju fiksuar askund. Të dashur fëmijë, jeni shumë të bukur, të veshur mirë. Gjuha shqipe ju bën më të ëmbël, ju bën më të mirë, pa skajshmërisht, ju bën krenar, ju bën që gjithmonë të jeti shqiptar. Fëmijët tanë që jetojnë në Zvicër dhe Mërdat, për kacinë vetë burimore dhe originale mund të gjenë vetëm si shqiptar. Të nderuar përfaqësues të institucioneve shtetërore, është obligim i ynë që të angazhojmë, të përpiqemi që fëmijët tanë mos të harrojnë gjuhën, mos të harrojnë kulturën, historinë, që fëmijët tanë të flasin shqip, të mendojnë shqip, dhe saharsi që e kërkon Adheu të veprojnë shqip, që fëmijët tanë, edhe pas neve si gjeneratë, të punojnë e të veprojnë e të përkrahin Adheun tonë, nanën e shtrejt Shqipëri, rof Shqipëria e bashkuar e gjitha trojeve shqiptare, rof Shqipëria naturale, bashkimi për fuqi. Unë jam masë i bindi se populli shqiptar nuk ka forësit të ndalë që do të bëhet faktor vendimarës, jo vetëm në Balkan, por edhe ma gjerën. Rof Shqipëria bashkuar. Lem të theksohet pa të shimë që duhet të flasë më shqipë, sepse e është gjua e nanës, sa bukur të imnonë, e sidomos kur reciton Halaja Shara, fojë që shqipë. Falë shqipë, përse o ma me shqipës me fletë, qëva e ka mënë që linda nërë kur betë, kur të shkojnë e pëshime, flasë me gjishën tina. Në vazhdim nga recitoj Sara dhe Suela Mullaj.
Kosovë o adhe, i lavduam i burnis, ti ki pasken mbretnesha e u me lis, nga të mba e krytan si gjithmon, diftau e zonja ko asot e donë. Sokollat malit, shosh në botë, që s'kanë si luen e si dragoj, plët forës që janë, që derdin gjakun bashkë si prej, adheun për me shpetue. Eshtë knaqësi kur të qohet ke nga gjamadani via via, interpretojnë zanësi të shkollës që ata zodhë me vetë dëshirë. Përveç pjesës, unë do t'i këndoj tash
përveç mi u bon shumë muzikë të rangë, pa kënë patriotike, kuptohet se është qëllimi i këti organizimi, edhe më ndoj do të bëjmë që e pak me deva, pak dalsëm, pak gërbet. Nuk do të gënej shumë lartë, se sigurisht ju nuk jeni mësuar muzikën që do të për klube, në për diskoteka, do të provoj me ja lënë pak më qetësisht. Nëse është shumë, do të tregoni, ja? Po fillojmë me këngën pse jam toskë, pse jam gjek, edhe një herë urime gëzuar pjesën e amurit. Mundeni me vanë shumë kushtam, kushtam një shumë manë, po, shumë shumë shumë. Thank you.
Lami